Mirëmëngjes të gjithëve. Në fakt, si mjek dhe ushtarak, më ka qëlluar të marr pjesë në shumë aktivitete, por njëri më ka lënë brez. Ishte pranishëm kryetari bashkisë së Vjenës. Ne kemi zakon që në çdo aktivitet ne bëjmë falënderim për sponsorët e aktivitetit. Dhe në fund, u la pa përmendur kryetari bashkisë Vjenës, i cili tha, mirë gjithë i falenderuat, po mua ta pse më latë jashtë. Organizatorët i thanë që nuk keni dhënë asnjë buxhet për këtë aktivitet. Tha, vërtet, tha, unë buxhet nuk kam dhënë, tha. Po ujë që keni në çezmat tuaja, është ujë i pishëm, kështu që nuk ka sponsorizim më të mirë se sa ky. Kështu që shumë faleminderit për ftesën, do doja t'ju falenderoja gjithë se cilin nga ju, kryetarët e bashkisë, për punën që bënin në dobi të qytetarëve. Së dyti, kryetari i bashkisë përmendi që nga 9 të mira që keni sjellë me vete, 8 i lini këtu edhe 1 ta merrni. Unë po e shtoj pak, duke thënë që ne do ju japim një të mirë të madhe. Ne kemi një shprehje të urtë popullore që thotë shtëpia e shqiptarit është edhe e mikut, dhe e Zotit. Kështu që ju keni ardhur në Shqipëri, ku është vendi i mikpritjes dhe i bujarisë shqiptare. Shumë faleminderit që jeni sot këtu. Ju falenderoj për ftesën që të përshëndes pjesëmarrësit e nismës rrjeti i qyteteve të Ballkanit. Nisma juaj është një angazhim serioz për bashkëpunimin rajonal dhe zhvillimin e qëndrushëm. Ajo përbën një vlerë të shtuar në marrëdhëniet tona, sepse krijon mundësi për bashkëpunim në nivel lokal. Rrjeti juaj i ka të gjitha mundësitë të jetë shembull suksesi për një të ardhme të qëndrueshme dhe gjithë përfshirëse. Rajoni i Ballkanit është i pasur me histori dhe diversitet kulturor. Në Ballkan gjen shkrirjen e shumë kulturave, ideve dhe inovacione. Kontributi i Ballkanasve në historinë e qytetërimit jo vetëm europian, por edhe mbar njerëzimit, është i padiskutueshëm dhe unikal. Ballkani ka nevojë për më shumë bashkëpunim me njëri tjetrin, për më shumë ndërlidhje, për më shumë dialog, që i sheh problemet si mundësi zhvillimi dhe përqendrohet tek ajo që na bashkon. Në këtë kontekst, qeverisja lokale luan një rol të rëndësishëm. Ky është niveli ku politikat e ndërmarra ndihen drejt për së drejti nga qytetarët. Kjo nënkupton qeverisje lokale më të ndjeshme ndaj ambientit, më transparente, me demokraci të kapilarizuar e llogaridhënie të konsoliduar. Ju të nderuar kryebashkiak, bashkë me ekipet tuaja, administroni jo vetëm qendrat më të populluara të rajonit, por edhe motorët kryesor politik, ekonomik e kulturor. Shumë prej qyteteve pjesëmarrëse janë aktorë të rëndësishëm global, si në ekonomi, edhe në sfera të tjera të rëndësishme. Puna juaj është e një rëndësie të veçantë. Në këtë këndvështrim, dëshiroj të theksoj tre aspekte. Së pari, qeverisja demokratike dhe transparente. Nuk mund të ketë mirë qeverisje pa u dëgjuar të gjithë zërat në vendimarrje. Së dyti, ulja e varfërisë dhe qëndrueshmëria. Me këtë në kuptoj se i gjithë komuniteti duhet të jetë pjesë e politikave tuaja zhvillimore. Askush nuk duhet të ndihet i përjashtuar dhe kjo fillon në nivelin lokal. Së treti, përgatitjen për rreziqe të paparashikuar. Pandemia, ndryshimet e pamohshme klimatike, migracioni, transformimi teknologjik dhe sfidat të tjera kërkojnë një administrim efikas, më të mirë shëndetësor, infrastrukturë të duhur dhe aftësinë tonë për të përshtatur. Të nderuar miq, jam i lumtur që jeni sot në Tiranë. Ky qytet mëshiron zhvillimin e vrullshëm që vjen si pasojë e urbanizimit dhe lëvizjeve të mëdha demografike në vendin tonë. Ku aktualisht jeton afër 1/3 e popullsisë dhe realizohet gati gjysma e prodhimit të vendit. Nga viti 2019 Tirana ka përjetuar dy tërmete dhe pandemi. Teknonike, demografike dhe një bum ekonomik. Tirana
është dilema mes zhvillimit ekonomik të mënjershëm dhe kujdesit afatgjatë për mjedisin. Mjedis nevojave imediate të brezit të sotëm dhe nevojave të brezave që do të pasojnë nesër. Gjetja një balance nuk është e lehtë. Megjithatë, Tirana gjatë 10 viteve të fundit në drejtimin e rionit, kuptohet, ka treguar se di të gjej balancën midis zhvillimit ekonomik dhe qëndrueshmërisë, midis përtëritjes kulturore dhe inovacionit teknologjik, midis traditës dhe të res. Natyrisht ka ende shumë punë për të bërë, sepse pritshmëritë e qytetarëve tanë ecin paralelisht me zhvillimin e qytetit. Bashkë me to, duhet zhvilluar edhe vizioni i administrimit të qytetit. Ndonjëherë, kjo nuk është çështje sasie, por cilësie. Ndaj shërbimet duhet të jenë cilësore dhe vizioni të jetë i qartë, sepse çdo vendimmarrje prek jo vetëm të tashmen, por orienton edhe të ardhmen tonë. Qytetet tona në shekullin e 21 duhet të jenë më shumë se sa qendra ekonomike dhe industriale. Ato duhet të jenë pikë së pari, hapësira ku mirëqenia e individit është prioritet, ku harmonia me mjedisin nuk është më opsion, por është nevojë. Le të mësojmë nga njëri tjetri, të shkëmbejmë përvoja dhe të ndërtojmë projekte bashkëpunimi që sjellin rezultate konkrete në përmirësimin e jetës së qytetarëve tanë. Ju faleminderit.